konkrete. Dikujna që e mbështet këtë pushtet, ka flasë dhe i keshet. Po ai që po na sheh, edhe si keshet Halil. Për këto probleme nuk flet opozita. Prandaj Kur e po ka voton marrë- 51 ose kur e ka 42 marrë pushtetin Halil, kur e ka Prandaj marrë i njëjti pushtetin popull është Albin që po Kurti flasin. e ka marrë me një xhemper me krobza dy marrë një E mraft po Halil. votojnë me vend. E Zot Jan. votojnë Halil sepse ai e ka pas për një me. E këta opozita Halil nuk e kanë për një me. As kanë pas kauz. Nuk i intereson Halil kërkujt pse ti e ki mision me shti NATO. Sepse Halil truni sa do qoftë që është i lartë, rojt i ka në bark Halil. Ky po do me thonë me bark? Ky popull Thuje, thuje. është ka dergjet për një mjekësi cilësore. Ky popull sot është kam paku në Vetë mos shportën. e që pa po të E gjet pa paku, buk. e Që ka- to mos e thuj. Urdhno? Që po të gjet pa buk mos e thuj. Më fal, sa janë pensionet në Kosovë, Halil? Urdhno? Sa, çfarë pensione ka në Kosovë? Va, çfarë pensioni po lyp? Maksimumin. Ki edhe 600 euro. pension. 700 euro. Mos ja fut kato krenar. Jo, jo. Mama mos na bo Po më një e keq. provon të Po mos ja fut FSK-s. kato krenar. E, jemi të folë për Po, ma pensionin. gjej, Jo, jo, ma ke gjej që ti, një Zogjoni. pension që E ka provon punu të në institucionet e Kosovës, unë e kur në televizor 700 euro kanë pensionin. Unë, krenar, më fal Halil. Sfidaj, gjeje që ka pension 600 euro. Që po Gjeje. Që ka kontribute, bre, që Gjeje që o pension po them. Po pension në O kontribute, lejbe, o mos i përzime që nuk, o krenar. Në qofë se ka po ta pension, gjujnë, Zogjan. në qofë se ka pension 600 euro, Ka edhe që ka 1000 punu, euro. unë e kur në televizor dalmo, Ka edhe gjeje, 1000 po le mos ja fut kot, E falni. mos ja fut A, kot krenar, Po me ta dhon argument. 600 euro për pension në Kosovë, 1200 je ka gënjer, Që e ka marrë je presidenti ka gënjer, dhe je ka mashtron, je mashtrus, je mashtrus ordiner, Çfarë dush, go? je mashtrus, je mashtrus. Je mashtrus, sepse s'ka pension 600 euro në Kosovë. Në qofë se i merr kontributet, ajo gjë tjetër, pension. Pension ka.